Përshëndetje të nderuar telespektues, mirë se vini në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Kjo ka qenë edhe fundjava e fundit e muajit gusht, por temperaturat e larta kanë bërë që bregdeti Durrësi të mos e kishte atë pamjen e zakonshme të një fund sezoni pushimesh. Edhe këtë të diel, numri atyre që ishin drejtuar plazhit për të kaluar orët e nxehta të ditës ishte i madh. Ndërkohë parashikime tregojnë se vera do të zgjasë edhe gjatë javës së parë të shtatorit, ku temperaturat do të vijojnë të jenë më të larta se 30 gradë Celsius. Vera e këtij viti duket se nuk ka ndërmend të largohet. Këtë të diel, temperatura e kaloi nivelin e 33 gradëve Celsius. Ndërkohë që parashikimet janë të tilla që edhe javën e ardhshme termometri mund të arrijë deri edhe në 35 gradë Celsius. Në këtë mënyrë, edhe pse muaji i gusht u mbyll, bregdeti i Durrësit nuk ka për të boshatisur edhe aq shpejt. Në një mot të tillë me diell e me temperatura të larta, bregdeti mbetet mundësia thuajse e vetme për të larguar sadopak nga monotonia e një dite të tillë. Edhe sot, edhe pse fundjava e fundit e muajit gusht, fundjavë e cila mbyll zyrtarisht pushimet, panorama ishte e tillë, larg asaj që tregon për mbylljen e sezonit turistik. Numri i pushuesve ishte i lartë. Të gjithë ishin ngrumulluar në bregdet për të gjetur pak freski në ujrat e detit. Plazhi i Durrësit mbetet qendra më e preferuar e shumë pushuesve, vendase të huaj. Por fundi i gushtit bën që veçanërisht emigrantët dhe pushuesit kosovar të rrallohen disi. Kjo do të bëjë që këto ditë të fundit me diell, që duket sikur vera po ja merr borxh vjeshtës, ndërsakët t'i shijojnë më në qetësi. Të gjithë infermierët e Durrësit, si ata të spitalit rajonal, ashtu edhe infermierët e qendrave shëndetësore janë ushtruar testimit të organizuar nga Ministria e Shëndetësisë si një mënyrë për të kontrolluar aftësitë e tyre profesionale. Pavarësisht debateve me të cilat u shoqërua lajmi i organizimit të testimit, zhvillimi i tij ka kaluar pa probleme dhe pjesëmarrja ka qenë thuajse e plot. Nga ana tjetër, vetë infermierët kanë bërë të ditur se testi nuk ka qenë i vështirë. Këtë fundjavë rreth 250 infermierë të spitalit rajonal të Durrësit kanë marrë pjesë në testimin për matjen e njohurive të përgjithshme të personelit të mesëm shëndetësor. Testimi i cili u mbajt në mjediset e shkollës së mesme të përgjithshme në Infrashëri është zhvilluar ndarë në dy orare të ndryshme. Për mbarvajtjen e tij janë kujdesur specialistë drejtorisë së shëndetit publik dhe fondit sigurimi dhe kujdesit shëndetësor. Drejtori i këtij fondi Arjan Qoku, pasi ka uzuar koordinatorët për mënyrën e zhvillimit të testimit, është shprehur se kanë marrë pjesë të gjithë personat e parashikuar për testim dhe pas përfundimit të tij do të zhvillohet procesi i vlerësimit. Në kuadrin e zhvillimit të testimeve për vlerësimin e infermierëve në të gjithë Shqipërinë edhe në Durrës zhvillohet ky testim. Në këtë testim marrin pjesë rreth 250 personel infermierë. Dhe ai do zhvillohet në dy orare, në orën 1 me 2 dhe në orën 3 me 4. Aktualisht ka filluar procesi i parë për 5 grupe dhe deri më tash kanë marrë pjesë të gjithë personat e parashikuar që do merrni pjesë. Edhe nuk është që është bojkotuar apo ka pasur kontestime për sa i përket. Deri tashmë nuk është bojkotuar dhe ka ecur normalisht. Infermierëve të parë që kanë përfunduar testimin, u është nevojitur vetëm 30 minuta për zgjidhjen e pyetjeve. Ata janë shprehur se testi ka qenë i nivelit mesatar dhe pyetjet e tij kanë qenë pjesë e konferencave të ndryshme shkencore dhe trajnuese, në të cilat ata kanë qenë pjesëmarrës. Për mua është pyetjet janë mbi nivelin mesatar, por janë gjëra që dihen, qoftë ana klinike, qoftë ana e menaxhimit të mbetjeve spitalore, edukimit shëndetësor në vazhdim, për mua gjithçka është shumë mirë. Testimi ishte shumë i lehtë. Një infermiere që ka studiuar dhe ka eksperiencën i bën të gjitha. Ishin pyetjet artikuluara sakt, termat mjekësorë ishin të kuptueshëm. Shumë i thjeshtë. 35 pyetje, për gati 35 minuta, 40 minuta mbaruan. Termat e fundit. Po, shumë i qartë, shumë i qartë, çdo gjë shumë i qartë. Një orë është e mjaftueshme për shkollën? Po, besoj se po. Problem fare.
Punimet për zbatimin e projektit të rivitalizimit të sheshit qendror të qytetit të Durrësit solli edhe zbulimin e një pusi mesjetar të qytetit të vjetër. Në fakt ajo që u zbulua ishte vetëm se një pjesë e pusit të vjetër. Tani vendi I pusit është mbuluar me xham, nga ku mund të shihet kjo gjurmë e qytetit të vjetër. Ndërkohë më shumë se një shekull më parë pusi ishte funksional dhe u shërbente banorëve të qytetit. Një foto e vjetër e vitit 1913 na e sjell të gjallë historinë e zhvillimit të Durrësit dhe një pjesë të tij. Të ndjekim materialin e përgatitur. Një foto interesante që po paraqesim për herë të parë ekskluzivisht në ekranin Adrianet zbardh misterin e një pusi arkeologjik në sheshin e Durrësit. Para disa ditësh u zbulua rastësisht një foto interesante që paraqet sheshin e Durrësit në vitin 1913. Me pamjet që sjell kjo foto është krepur 100 vite më parë, na sjell një dëshmi për një pusë të zbuluar në këtë shesh vitin që shkoi, rreth të cilit pati shumë hipoteza. Pusi është me thellësi rreth 20 metra dhe diametër 1 metër, u zbulua gjatë punimeve që po kryeshin për rivitalizimin e sheshit para ndërtesës së bashkisë, rreth 14 metra larg hyrjes kryesore të saj. Nga ana e specialistëve është vërejtur se pusi është ndërtuar me materiale të ndryshme si guri, tulla, keramika të ngjashme me materiale të zbuluar në zonën përreth. Pas zbulimit dhe publikimit mediatik që u bë, u pa arsyeshme që pusi I lashtë ekspozohej. Për këto mbuluam një shtresë xhami të blinduar dhe u pajis me ndriçim elektrik për ta bërë atraktiv për vizitorët vendos dhe të huaj ditën dhe natën. Po mosha dhe tipologjia e pusit nuk u bën publike siç duket në pritje të një mendimi shkencor më të kualifikuar në të ardhmen. Duke parë grykën ekzistuese të këtij pusi para 100 viteve, mësohet lehtësisht se gryka e pusit ka qenë thuajse identike me atë të pusit të Topanas. Duket edhe kapaku I pusit disa metra larg grykës. Pamjet tregojnë, duke u nisur nga gryka, se kemi të bëjmë edhe në këtë rast me një pusë të tipit venecian, ose ka të ngjarë që pusi të ketë qenë më I vjetër që në periudhën romane ose bizantine dhe është restauruar nga venecianët në vitet e mesjetës. Ose është një pusi të njëjtës moshë me periudhën mesjetare të pusit të Topanas. Hipotezat mbeten të hapura. Si çdo të diel edhe sot besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks këtë të diel kanë kujtuar rëndësinë e dhuratave të Perëndis për njerëzit, duke theksuar edhe kuptimin e tyre për të ndërtuar një marrëdhënie të fryqshme mes Perëndis dhe njerëzve. Ndërkohë besimtarët e Krishter katolik në këtë të diel kanë kujtuar kontributin e papërsëritshëm të Shën Gjon Pagzori si dëshmitar I pari besimit te Krishti. Shën Gjon Pagzori është njëkohësisht si ishte edhe martiri I pari I krishterimit. Kjo e diel për besimtarët e krishterë ortodoks është një ditë që sjell ndërmend dhuratat që Perëndia I jep njerëzit dhe si reagon njeriu përballë dhuratave të Perëndis. Perëndia I ofron dhuratat, por kërkon që njeriu t'i vlerësojë ato, por shpeshherë njeriu nuk vepron kështu. Njeriu shpeshherë jo vetëm që nuk vlerëson dhuratat e Perëndis, por përkundrazi, përndjek shërbëtorët që Perëndia I dërgon për t'i treguar njeriu vlerën e dhuratave. Madje në një moment të caktuar, njeriu vrau edhe vetë birin e Perëndis, Jezu Krishtin, pasi nuk pranoi që dhurata nuk ishte e tij, por e Perëndis. Duke jetuar brenda kësaj fryme, njeriu nuk mund të kuptojë atë që e rrethon dhe më e keqja është se përpiqet të bëjë pjesë në mënyrë të dhundshme atë që nuk I takon, apo atë që ai nuk e vlerëson. Këtë situatë shohim shpesh në shoqërinë tonë shqiptare ku respektimi I pronës së tjetrit, raporti me pronën e tjetrit dhe përdorimi I asaj është kthyer në një gangren shoqërore. Ky raport jo I drejtë e I deformuar krijon deformime shoqërore, e madje e kthen atë në një përshtjellim total dhe e bën të vështirë komunikimin. Por historia nuk mbetet e tillë pasi Perëndia ndërhyn në historinë njerëzore duke ia marrë njerëzve që nuk vlerësojnë dhuratat e u jep personave të tjerë, të cilët kanë gatishmërinë, fuqinë dhe predispozicionin për të respektuar dhuratat që Perëndia jep. Kështu ndodhi edhe me popullin e Izraelit, ku Perëndia konstatoi që ai nuk I respektoi privilegjet e Perëndis. Jo më kot apostull Pavli I referohet Korinthasve, që të qëndrojnë zgjuar dhe vigjilent, të qëndrojnë të palëkundur në besim, që të jenë burrat fort, pasi kështu do të mbajnë gjallë urdhërimet, dhuratat dhe jetën me Perëndin. Por mbi të gjitha, apostull Pavli kërkon dashurinë, pasi ajo është fija lidhëse që bashkon e jep formë marrëdhënies midis njerëzve dhe Perëndis. Pra, duke krijuar një raport të tillë, njeriu është në gjendje jo vetëm të vlerësojë dhuratën që Perëndia I jep,
por e bën të tijën, pasi ai jeton me të. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë përkujtuar me lutje të veçanta një ditë të shënuar, që është martirizimi i Shenjan Pagzorit. I quajtur ndryshe edhe profeti i fundit i beslidhjes së vjetër, Gjon Pagzori e vullosi misionin e tij me martirizim. Ishte Herodi Antipa, ai që e burgosi në fortesën e Makerontes në lindje të detit të vdekur në Jordaninë e sotme, ia preu kokën në atmosferën e një feste të shturur në pallatin e tij. Gjon Pagzori u martirizua, sepse pati ngritur zërin dhe grishtin kundër Herodiadës, kunatës së Herodit, që bashkjetonte me të. E ishte pikërisht ajo që duke shfrytzuar bukurinë së bijës Salomes, i kërkoi Herodit kokën e kundështarit, duke menduar se kështu do t'ja mbyllte gojën për gjithmonë. Gjon Pagzori është padyshim profeti i fundit i beslidhjes së vjetër, i rrethuar me aureolën e lumnisë. Së bashku me Virgjëreshën Mari, Gjon Pagzori është i vetmi shenjt të cilit, sipas kalendarit liturgjik, i kremtohet jo vetëm vdekja, por edhe lindja. Gjoni, i biri i Zakarisë dhe i Elizabetës, kushërirës e Virgjëreshës Mari, predikoi pendesën dhe kthimin e zemrave për të përgatitur kështu ngjarjen e madhe të mbretërisë mesianike, tashmë krejt të afërt. Në shenjë pastrimi nga mëkatet e të lindjes së një jete të re, ai zhyste në ujërat e Jordanit ata që e pranonin predikimin e tij. Ai i pagzonte ata. Prej këndej vjen edhe emri i tij, Gjon Pagzori. Ai është profeti i madh që e quajti Krishtin, qengji i Zotit, ai që shlyen mëkatet e botës dhe e pranoi Mesin e shumëpritur. Gjon Pagzori është dëshmitari i parë martir i krishterimit. Para ardhës i Krishtit, me fjalë me vepra, ai na kujton se Zoti na thret në shërbim të tij. Gjon Pagzori është dëshmitari i vërtet, ai që e paguan me gjak pranimin e besimit me Krishtin. E besimtarët janë lutur për atë shpëtim që vjen nga besimi pas një mëdyshje tek Perëndia. Partia Demokratike përmes kryetarit të grupit të saj parlamentar Edi Paloka ka denoncuar vendimin e Partisë Socialiste për caktimin e Koçokokthimës si përgjegjës për ristrukturimin e kësaj force politike në qarkun e Vlorës dhe përgatitjet e saj për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Duke folur nga Selia Blu, Paloka tha se Koçokokthima është të shpallur edhe de jure nga Edi Rama si padroni i Jugut. Njëkohësisht Paloka ka shtuar se Kokthima po promovon persona me precedent kriminal, ndërkohë që ka shkelur edhe kushtetutën duke fituar fonde publike. Në të vërtet, Koçokokthima nuk përfaqëson asnjë qytetar dhe asnjë socialist të ndershëm të jugut dhe të gjithë Shqipërisë. Ai është përfaqësues i oligarkisë që ka kapur pushtetin dhe e ushtron atë çdo ditë e çdo orë për interesat e veta financiare. Modeli i Ramës për jugun është modeli ideatorit të legalizimit drogës dhe rëmbimit çdo prone. Janë me dhjetra ankesat e denoncimet e përditshme qytetarve për Koçokokthimën. Janë me mira ankesat e denoncimet të vetë socialistëve të tradhtuar nga deputetit tyre dhe nga mënyra se si ai e ushtron pushtetin e tij prej deputeti. E megjithatë, Edi Rama e shpalli me ceremoni dhe e kurorzoi Koçon si beun e jugut duke e legjitimuar pushtetin e tij të palishëm. Duke sjell në krye modelin më të keq të abuzimit e përfitimit me pushtetin. Por Partia Demokratike ne besojmë se qytetarët e jugut dhe të gjithë vendit do dinë të refuzojnë shtypjen e poshtrimin që po bën çdo ditë Edi Rama si kryeministër i këtij vendi. Në prag të fillimit të vitit të ri shkollor, godinat kundërshtare si do të zhvillojnë mësim në bashkinë e Matit ende nuk janë gati. Krahas problemeve të vogla, disa prej tyre kanë edhe mangësi të theksuara, të cilat mund të edhe të pengojnë fillimin e procesit mësimor. Pranë bashkisë së Matit mësohet se problematika është e njohur, ndërkohë që është hartuar edhe plani për ndërhyrjet rehabilituese, duke e filluar nga ato më emergjentet.
Kur vetëm 2 javë na ndajnë nga fillimi I vitit të ri shkollor, shumë godina arsimore në bashkinë Mat ka nevojë emergjente për ndërhyrjen e pushtetit vendor. Këtë e bën të ditur edhe zëvendës kryetari bashkisë Mat Rustem Nuzi, I cili shprehet se bashkia është njohur me situatën e të gjitha shkollave. Nuzi shton se në bashkë me korpusin e paqes, po detajohet një plan ndërhyrje I cili ndoshta mund të mos realizohet në kohën e caktuar për fillimin e vitit të ri shkollor. Faktikisht, situata në shkollat e Matit në prag të fillim vitit shkollor nuk është ajo e duhura. Janë shumë probleme me të cilat po përballemi, kryesisht në pjesën më të madhe shkollave kemi dëmtime të dyerve, çamë dritareve dhe aksesor të tjerë, qelsa, brava, të cilat mund të riparohen. Problemi kryesor qëndron tek nyjet sanitare, siç I quajmë ne, pasi nuk janë në një pjesë shkollash nuk janë funksionale. Ka probleme të furnizimit me ujë, ka probleme edhe të shkarkimeve të ujrave të zeza, plus dëmtimeve të dyrëve, të banjove, të lavamanve, të rubinetërive, dhe depozitave. Në disa shkolla, si që është shkolla Zalë Shoshet, është absolutisht e pa mundë për të fillu procesin mësimor në kushtet të tila. Problem kanë shkolla e Frankthit, shkolla e Prellit, pavarësisht si ka banjët jashtë objektit, nuk furnizohen me ujë, dhe ndodhen një situatë mund të quajmë të braktisur. Por një ndër shkollat më problematike është edhe shkolla e mesme e bashkuar 26 Korriku në fshatin Bruç të njësisë administrative Rukaj. Shkollës në fjalë prej më shumë se 3 vitesh I mungojnë tualetet, çka ka bërë që në zonës të ciklit 9 vjeçar, por edhe atij të mesëm të kryej nevojat personale tek lokalet përreth apo në ambient të hapur. Për këtë, zëvendës kryetari I bashkisë Mat Rustem Nuzi premton ndërhyrje të menjëhershme. Ne kemi ngritur një grup pune dhe kemi dalë në teren për të njohë direkt me situatën, grupi punës, pjesë e grupit punës kam qenë edhe unë, ndërmarrë shërbimin bashkiake, dhe si pas rastit edhe pjesë të arsimit, personel I arsimit në shkollën përkatëse. Nuk mund të bëj premtime që ndoshta nuk mund të mbajmë pra fatin kohor, për ndërhyrja dhe tjetë e me njëhershme dhe serioze. Viti I ri shkollor 2015-2016 nis me 14 shtator dhe deri në atë kohë, pushteti vendor duhet të bëjë gati të gjitha godinat arsimore. Vera e këtij viti ka sjellë rritje të numrit të vizitorëve të huaj në qytetin e Sarandës, por krahas plazheve këtë vit është vënë re edhe rritja e interesimit të tyre për të vizituar monumentet e ndryshme kulturore dhe historike, ndërkohë Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare, duke parë eksperiencën e këtij viti, synon që përgatitjet për vitin e ardhshëm të jenë edhe më të mira, duke ndërmarrë disa investime të domosdoshme. Sezoni turistik verë 2015 në Sarandë për turistët e huaj, por edhe ata vendas nuk ka qenë vetëm det dhe rër. Të gjithë pushuesit që preferuan Sarandën si destinacion e tyre turistik, përveç se u relaksuan nëpër plazhet me ujin kristal të detit, kanë qenë vizitorëve të monumenteve të kulturës, që nuk janë të pak e jo për rajonin e Sarandës, por edhe brenda në qytet. Vladimir Demaj, përgjegjës I zyrës së monumenteve të kulturës në Sarandë, e ka cilësuar të suksesshëm këtë sezon turistik edhe për vizitorët e shumë që kanë vizituar monumente të kulturës. Në vazhdim të veprimtarisë së sektorit kulturës kombëtare Sarandë, këtë sezon turistik janë marrë masa shumë të mira organizative dhe teknike për të vënë në gatishmëri objektet e trashëgimisë në funksion të interesave të vizitorëve, qofshin këta vendas dhe të huaj. Ne si sektor kemi organizuar punën në dy turne, edhe para dite dhe mbas dite. Të gjitha objektet e trashëgimisë, duke filluar që nga bazilika, simboli I qytetit ton, tek 40 shenjtorët, kala e Lëkursit, parku I Finiqit, manastiri Mesopotamit, duke përfshirë edhe Butrindin, kanë qenë të hapura deri në orën 9 të darkës me punonjës dhe specialistë të sektorit kulturës kombëtare. Ndryshe nga vitet e tjera, këto masa organizative kanë bërë që dhe interesi I turistëve, sidomos I turistëve të huaj, ka qenë shumë I madh për të njohur vlerat e trashëgimisë kulturore të popullit tonë dhe në veçanti të rrethit të Sarandës. Unë do të përmendja këtu me interes shumë të madh është frekuentimi I objekteve tona
sidomos nga turist nga vendet skandinave, norvegjez, suedez, holandez, në mënyrë të veçantë kanë filluar të frekuentohen edhe nga turist të Europës lindore, në mënyrë të veçantë polak dhe rus. Kjo tregon që interesi I vizitorve vjen gjithnjë duke u shtuar. Në vazhdim të kësaj, ne po marim masa që disa probleme që kanë objektet tona, qoftë si sektor, qoftë dhe drejtoria rajonale e monumenteve të kulturës në Vlorë, t'i vënë në agjendën e projekteve për 2016 për restaurimin dhe konsolidimin e disa pjesëve të cilat kanë nevojë të ndërhyjet. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Greqi janë vetëm 3 javë larg dhe forcat politike atje janë përfshirë nga efet e fushatës elektorale. Pavarësisht pakënaqësive që janë krijuar, sondazhet tregojnë se Syriza, partia e kryeministrit të dorëhequr Alexis Tsipras vijon të jetë forca politike me mbështetjen më të madhe popullore. Tsipras ka filluar tashmë fushatën duke kërkuar mbështetjen e grekëve për reformat që ai nisi, por edhe për t'larguar nga politika kundërshtarët brenda partisë së tij. Më 27 shtator, Greqia zhvillon zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe kryeministri I dorëhequr Alexis Tsipras ka nisur fushatën për të kërkuar rikonfirmimin e mandatit të tij qeverisës. Sondazhet kanë treguar se pavarësisht një rënje prej 1.5 deri në 1.8%, Syriza vijon të ketë mbështetjen më të madhe se sa partia kryesore opozitare, Demokracia e Re. Parlamenti grek ka 300 vende dhe në zgjedhjet e 25 janarit, partia Syriza e drejtuar nga Alexis Tsipras fitoi 149 deputet. Koalicioni me partinë greke të pavarur, e cila fitoi 13 deputet, I dha mundësinë Tsiprasit të krijojë majorancën e që I dha atij të drejtën për të qenë kryeministër. Por negociatat e egra me Bashkimin Evropian për paketën financiare prej 86 miliardë eurosh për shpëtimin e ekonomisë së vendit bën që ai të ndërmarrë shumë lëshime, gjë që solli edhe pakënaqësi mes radhëve të deputetëve të tij. 25 prej tyre u larguan, duke formuar një parti të re. Tsipras I humbi shumicën duke I bërë të nevojshme zgjedhjet e parakoshme. Por tani me rebelët të larguar nga partia e tij, Tsipras I ka nisur fushatën zgjedhore duke I kërkuar grekëve rikonfirmimin e mandatit, që do të ishte edhe një verdikt ndaj kundërshtarëve të tij. Tsiprasi në takimet e zhvilluara ka mbrojtur marrëveshjen me Bashkimin Evropian, duke I quajtur atë të domosdoshme për shpëtimin e vendit. Autoritetet austriake kanë zbuluar një tjetër kamion brenda të cilit ishin fshehur dhjetra refugjantë sirian me styre edhe disa fëmijë, drejtuesi I kamionit një shtetas rumun është arrestuar. Ndërkohë në një intervistë për një të përditshme gjermane, presidenti I Parlamentit Evropian Martin Schulz ka dënuar mungesën e vullnetit për të përballuar krizën e refugjantëve nga disa prej vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Autoritetet austriake teksa kanë shtuar kontrollet ndaj kamionëve që lëvizin në rrugët e vendit me qëllim parandalimin e kalimit të palishëm të refugjatëve në rajonin e Branaut, në veri perëndim të vendit ka zbuluar 26 refugjatë të tjerë brenda një kamioni në gjendje të rënduar shëndetësore. Mes emigrantëve kishte edhe fëmijë, tre prej të cilëve në gjendje kritike për jetën. Autoritetet kanë njoftuar se refugjatët ishin nga Siria, Afganistani dhe Bangladeshi. Ndërkohë, policia austriake ka arrestuar drejtuesin e kamionit, një shtetas rumun I cili u mundua të shpëtojë kontrollit. Rasti në fjalë mbërrin pas tragjedisë së javës së kaluar ku 71 emigrant u gjetën të asfiksuar në një kamion frigoriferik. Katër persona dolën para një gjykate hungareze për këtë rast. Përkasisht, tre prej tyre janë bullgar, ndërsa njëri afgan. Refugjatët nga vendet në konflikt, kryesisht Siria, janë kthyer në fenomenin që kanë vënë përpara përgjegjësisë autoritetet ndërkombëtare që po dëshmojnë në përballimin e fluksit. Këtë ka theksuar edhe presidenti I Parlamentit Evropian Martin Schulz. Pas një sër tragjedish si në ujrat e Mesdheut ashtu edhe në Austri, presidenti I Parlamentit Evropian ka deklaruar se kjo nuk është dështim I Bashkimit Evropian, por I qeverive të vendeve anëtare. Schulz ka atakuar cinizmin e qeverive të vendit të Bashkimit Evropian, të cilët janë treguar të pavullnetshëm për të marrë përsipër përgjegjësitë përballë krizës së refugjatëve. Disa qeveri nuk duan të marrin përsipër përgjegjësi, duke penguar kështu një përqasje të përbashkët dhe efektive evropiane, ka thënë Schulz në një intervistë dhënë për një të përditshme gjermane.
Ukraina ka përkujtuar sot viktimat e një prebetejave më të përgjangshme të konfliktit me separatistët pro-rus para një viti një autokolone trupave qeveritare ukrainase u rrethua dhe u masakrua nga separatistët, më shumë se 1000 ushtarë mbetën të vdekur, ndërkohë që Kievi ka akuzuar si përgjegjës kryesor të masakrës Ilio Vajskut, shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Rusisë. Ukraina ka përkujtuar për vjetorin e parë të betejës e Ilovajskut, të cilën Kievi e quan ndryshe edhe masakra Ilovajskut. Një komision hetimor parlamentar ka bërë të ditur se më shumë se 1000 ushtarë Ukrainës kanë humbur jetën në atë betejë me militantët separatistë pro-rus. Si sot një vit më parë, një autokolonë trupave qeveritare ukrainase ishte duke u tërhequr nga fronti pranë Ilovajskut. Kievi dhe separatistët pro-rus kishin negociuar një marrëveshje për tërheqjen e trupave, të cilve do t'u lihej një korridor humanitar nga ku do t'lëviznin. Por ajo çfarë ndodhi në të vërtetë ishte një masakër. Autokolona u rrethua e u godit nga zjarri i militantëve të armatosur separatist. Komisioni hetimor i Parlamentit Ukrainas ka identifikuar generalin rus Valeri Gerasimov si përgjegjësin kryesor të masakrës. Sipas Kievit, ka qenë pikërisht generali rus Gerasimov, ai që ka organizuar dhe komanduar veprimet e forcave të armatosura separatiste pro-ruse në rajonet lindore të Ukrainës. Aktualisht, generali armatës Valeri Gerasimov është shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Federatës Ruse. Prokurori i përgjithshëm i Ukrainës e ka akuzuar atë për vrasje, ndërkohë që bashkë me 10 ushtarak të tjerë rus e ka shpallur në kërkim ndërkombëtar. Në një kohë që në Kiev të afërmit të ushtarëve të vrarë kanë përkujtuar këtë masakër, ishte pikërisht humbja në Ilovajsk që detyroi Kievin të ulet në Minsk e të nënshkruaj armpushimin, duke ja njohur separatistëve kontrollin mbi rajonet lindore të vendit. Të nderuar teleshikues, ne këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin tonë mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin me numër 38, si edhe në ato të plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizionin Adrianet ju mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha me të ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 050-2901-224. Këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Shikim të këndshëm programacionit të vijmë bashkë mirupafshim në të tjera lajme.